Një smurë, lendi shka, ose këtë dhjurën, nga herë ka qenë me ushqime, me... Problemi është që se mja dhe nështu, do... Më gjeri pak reagimin e Tahirit dhe të lutem, edhe të Tushës, po? Mund t'ja kishe dhe në shpi, në kuptimi, si që bëhet një dhurat dhe në raste kur shkot për raste të kësaj natyre, po... Shumë e vrashtë. Si e vrashtë? Gjdo me thëmë, bëto? Njëra që sh... Po pra, njëra si e e, po është tjede, po... Kam bështyvin që partia socialiste ka tentuar të ashe si një loj blerje vote. Jo, nuk është... Po me se është blerje vote... Se është të psa ishtë dhe eksponenti lësijis vete. Nuk është blerje vote, ajo me ndoja... Nuk është këtu të eksponenti lësijis është... Vendosë edhe njërë video më duhetem, po? Mënyra se si e fut dorën gjep është shumë palidhje me thënë drejten, është e pashije, kam... Tani e kemi tek gjesti, apo e kemi tek forma se si është... Edhe, te forma nuk du të hyse, te forma egziston në Shqipëri gjithande... Ja, ky ka qenë reagimi, Viktor Tushe, në gjeni dhe reagimin e Sajmir Tahirit, lutem, ishte në edicion e lajme dhe sot. Zakoni malësorit, Viktor Tushe, Zadrimorit, Mirditorit dhe i gjithë Shqiptarve, është që në rast e tila filxhani kafes nderohet.